Në Kosovë, me rasin e Bajramit, udhëheqësit fetar dhe politik bën thirrje për paqe dhe solidaritet ndërmjet njerëzve. Kronikën e ka përgatitur korrespondenti në Prishtinë, Leonat Shehu. Me thirrjet për paqe, tolerancë, mira, besimtar falën në për xhamit e Kosovës, Fitër Bajramin, që shënon edhe përfundimin e muajit të Ramazanit. Në ceremoninë qendrore me rastin e Fitër Bajramit, kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës, Myftiu Naim Tërnava, tha se Islami nëpërmjet agjerimit i ka çliruar besimtarën nga veset e këqija, duke i udhëzuar për respekt ndaj njëri tjetrit dhe për ngritjen e një shoqërie njerëzore. Ramazani na mësoi se Islami është feja që na urdhëron në pamirësi, dashuri, respekt, nderë, tolerancë e zemërbutësi, duke ditur se këto porosi janë edhe element thelbësor i në të ardhmes sa më të mirë, duke e ditur se Islami vendos drejt peshimin mes materialit dhe shpirtërorës, mes trupit dhe shpirtit, duke kalitur shpirtin njerëzor, duke u përpjekur të depërtoj në thellësinë e tij për të mbjellë mësimet e veta, të cilat do të mbrojnë atë nga vështërsitë e kësaj bote. I peshkvi i Kosovës, i Mzot Dot Gjergji, u përcolli udhëhecve të Bashkisë Islame dhe besimtarve urimet për paqe, dashuri mes njerëzve. Agjerimi, lutja dhe lëmosha janë mjete shpirtërore që njeriu përgatit zemrën e vet për Zotin, dhe ne duhet të nderojmë njëri tjetrin. Është ky gest i dashurisë për fenë e tjetrit, e sidomos për fenë e vëllezërve tanë shqiptar që neve kemi gjithmonë atë mënyrë të veçantë parasysh. Ne duam të respektojmë edhe festat e njëri tjetrit, simbolet e njëri tjetrit, sepse ashtu duke respektuar ne rrisemi qytetërimin e dashurisë, kulturën e paqes dhe sigurisht tolerancën ose harmoninë ndërfetare të cilën ne kemi dhe kultivojmë dhe do të ruajmë me gjitha mjetet e dashurisë. Në urimet e tyre për Fitër Bajramin edhe udhëhecit politik të vendit vun theksin e përkushtimin ndaj një të ardhmeje më të mirë për të gjithë qytetarët e vendit. Ne sot ishëm këtu te Myftiu i Kosovës për të uruar festën e Bajramit të madh Myftiut, Bashkisë Islame dhe gjithë qytetarëve të besimit islam të Republikës së Kosovës, me dëshirat më të mira që mirëqenja, suksesi, bekadia të jetë gjithnin e rritje për qytetarët e vendit tonë. Ne sot në këtë fest kujtojmë të kaluarën tonë, kujtojmë të dashurit tonë, kujtojmë të rëndët për lirinë e Kosovës, por dhe gjithëherë marrim energji për të ardhmen, për punuar dhe më shumë, për forcimin dhe konsolidimin e shtetit tonë. Një fest e cila në mirë sublimon përkushtimin, sublimon motivimin, sublimon sakrificën për edhe dëshirën për mirëqenje të gjithë shtetarëve tanë. Dhe si kurse gjithnjë, gjithë besimtarëve të fesë islame, të aurojmë Fitër Bajramin, Bajramin e madhë, gjithnjë me dëshirën dhe shpresën për ma shumë barabartësi, ma shumë solidaritet dhe ma shumë drejtësi në shoqërinë dhe në popullin tonë. E cila vjen pas muajit Ramazan, një muaj i sakrificës njerëzore, por edhe i solidaritetit, dashamirësisë. Me këtë mesazh, me këtë urim vim që kjo festë, festa që vjen e gjithë që në popullin tonë, sa më mirë. Për gëzimin me rastin e kësaj kremteje, besimtarve u kanë shprehur edhe udhëheqës të tjerë vendase ndërkombëtar, të cilët kanë nënvizuar se Kosova ka qenë gjithmonë një shembull i radhë i bashkëjetesës, i tolerancës dhe i harmonisë në mes njerëzve të përkatësive të ndryshme etnike e fetare. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.